Bindja Demokratike është një parti politike që është regjistruar në 23 prill të vitit 2019 dhe i përket spektrit të djathtë. Valbona Sakullari, koordinatore e kësaj force politike në qytetin Bregdetar, në një intervistë për Adrianet, dalet te sfidat me të cilat po përballet biznesi gjatë kësaj periudhe të vështirë si pasojë tërmetit të fund nëntorit 2019 dhe situatës së krijuar nga koronavirusi. Pa shkaluar atmosferën politike, duke nënvizuar se Bindja Demokratike do të garojë me lista të hapura në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Durrësi është përballur prandaj një herë të shkurtër kohor në dy momente kritike. Së pari ishte tërmeti i fundit të 2019 dhe më pas situata krijuar nga COVID-19. Duke i referuar atë që është pjesa më e rëndësishme e ekonomisë, bizneset që operojnë në Durrës. Aktualisht ne kemi përshtymin tuaj si përlaqitet gjendja. Padyshim biznesi ka qenë pjesa më e goditur nga të dyja le të themi situatat e vështira që Durrësi përballoi, po edhe në nivel të vendin tërsi, apo dhe në nivel global. Me gjitha të, fakti që Durrësi është një qytet kryesisht turistik, dhe turizmi është pjesa më e qëndësishme e ekonomisë, zgati mbi 80% të ekonomisë së qytetit, ka bërë që biznesit të ndjejë dhe të vuaj shumë. Nga ana tjetër, biznesi për te vështirësive që pandemia krijoi, u përball edhe me mungesën e ndihmës apo të mbështetjes nga institucionet përgjegjëse, si qendrore, ashtu edhe ato lokale. Po të flasim, ndihma ekonomike, apo mbështetja që është dhënë për situatën pandemike në Shqipëri, ka qenë gati minimaliste, është kufizuar në një ndihmë apo asistencë sociale, politikat kanë qenë sociale dhe kryesisht kanë ndihmuar personat që kanë dalë të papunë. Që normalisht është minimumi që një qeveri duhet të bëjë në momentin që ka një krizë dhe papunësia rritet. Ndërsa për sa i përket biznesit, taksat nuk janë reduktuar, thjesht pati një shtyrje si në nivelin lokal apo edhe në atë qendror, një shtyrje të taksave, por brenda vitit ato gjithsesi u paguan. Ndihma ekonomike, dy paketat ekonomike ishin fokusuar tek punonjësit, që është një gjë shumë e mirë për individët, por që në minimaliste, që paketa e parë që përfshiu tre paga minimale për një numër të caktuar individësh, dhe më pas paketa e dytë që përfshiu një pagë të vetme për personat që dolën të papunë. Të dyja këto masa, duke parë harkun kohor të gjatë të zgjatjes pandemisë, tashmë jemi në muajin e 11, 10 apo 11, janë tërsisht të pamjaftueshme, ndërkohë që papunësia është rritur në mënyrë drastike, bazuar në të dhënat e Instatit, janë në periudhën korrigusht ishin gati 27 biznese që mbylleshin në ditë, pra kalonin në statusin pasiv, në fund të tetorit parashikohet tek 39 biznese në ditë që pezullonin aktivitetin e tyre, çka do të thotë që numri i papunësisë është shumë i lartë. Të dyja paketat ekonomike kanë mbuluar, bazuar në të dhënat e Ministrisë së Financës, gati 140.000 punonjës. Ndërkohë që në bazë të dhënave të Instatit, Shqipëria regjistron gati tek 1.2 milion të punësuar. Që kështu 140.000 persona që kanë përfituar një ndihmë minimale ekonomike pak mujore, kundrejt 1.2 milion, është një shifër që shëraket, themi. Duke ju referuar biznesit, qeveria holli si ide dhe mbështeti garancinë sovrane. Edhe kjo e ndarë në dy pjesë. Garancia e parë sovrane që u drejtua mbulimit të pagave që biznesi duhet përballonte për punonjësit, u aplikua relativisht mirë dhe që një numër madh biznesesh që përfituan. Ndërsa përsa i përket garancisë së dy sovrane, që ishte një vlerë më të madhe monetare, dhe ishte dedikuar kryesisht për investime dhe kapital punues, kriteret e aplikuara qenë shumë përjashtuese. Biznesi e vuajti, analiza e riskut që është bërë biznesit për të marrë këtë lloj kredie, ka qenë përjashtuese. Ka qenë një analizë risku e mirë fillësi, kur biznesit punonte në kushte normale. Ndërkohë që duhet të favorizonte pikërisht anormalitetin në cilin biznesi ndodhi, dhe nga 4 miliardë lekë që ishte destinuar fondi i garancisë së dytë sovrane, vetëm 0.84 miliardë janë alokuar biznesit. Që të thonë, mbështetja ka munguar për biznesit? Biznesi ka qenë minimaliste. Mbështetja
nga qeveria ka qenë minimaliste. Flasim për ushtrim atëherë, për çfarë ka nevojë biznesi sot? Gjithmonë flasim për mbështetje nga qeveria. Biznesi ka nevojë për përshtatje të asaj që u iniciua si garanci sovrane e dytë, në opinionin tim, ose për një garanci sovrane të tretë, e tillë që të mbulojë statusin aktual në cilin ndodhet biznesi. Pra, në qëfë se garancia sovrane dyshi kishte si mbështetës, apo mullohi 60% nga shteti dhe 20% nga biznesi, do t'i ishte më arsyshme që shteti të dilte garant tërësisht 100% me qëllim që bankat të ishin më të predispozuara për të alokuar, për të dhënë këtë garanci. Në këtë moment, ose dhënja kësaj garancie do t'i jepte frymarrje biznesit që të bënte ato investimet munguara, të përmirëson të situatën e vetë, duhet të themi që duke qënë se ka rënë në fazë 80% vlerat e të ardhurave që vinë nga turizmi në Shqipëri, pra ky sektor ka pasur rënje me 80%, atëherë biznesi aktualisht është praktikisht në fund të momentit për të investuar, nuk ka mundësi as të investoj dhe as të përmirësoj strukturat aktuale. Në këtë këndvështrim, përmirësimi i mënyrës se si garancia sovrane duhet arrit tek bizneset, duhet riparë. Po flasim besoj për biznesin e madh. Jo, ajo nuk duhet ketë kufizim. Në Shqipëri ne kemi mbi 84% që konsiderojnë bizneset të vogla dhe të mesme. Që kështu kjo dhe garancia sovrane nuk duhet dedikuar vetëm tek bizneset e mëdha. Të gjitha ata biznese që mendojnë se ka nevojë të ristrukturojnë kapitalin e tyre punues apo të përmirësojnë investimet në biznesin e tyre duhet të jenë të lirë apo të kenë mundësinë që të përfitojnë nga kjo lloj garancie. Nga ana tjetër, a mund të flasim ne për biznese që bëhen në hatër? Patjetër, në Shqipëri oligarkia është kryefjala e ditës në të gjitha mediat, në të gjitha diskutimet e përditshme. Unë mendoj që biznesi dhe ekonomia duhet lënë lirë. Besoj shumë tek tregu i lirë, tek konkurenca e ndershme. Nëse mbahen me atër disa biznese, kam përshtypje në opinionin tim modest që nuk favorizohet biznesi, por favorizohen ata administrator publik që vjelin përfitimet e tyre nga këto biznese. Që në një gardë të lirë, biznesi konkuron dhe ka parashikuar përfitimin e ti, fitimin e ti. Ndërko, mbajtja me atër garanton biznesit pikërisht atë lloj përqindje që duhet ta transferoj tek administratorët publik. Ky është opinionin. Ndërkohë, disa biznese sigurisht jashtë mikrofonit, sepse është gjithmonë kjo ndrojtje që pastaj të vjen kontrolli në derë, pretendojnë se gjatë kësaj periudhe jo vetëm që nuk ka pasur mbështetje e duhur nga qeveria, por ka pasur shumë kontrolle në teren. Sa qëndron në kundërshtrimin tuaj kjo? Në vjerin time kontrole ka pasur, pra institucionet kanë qenë në teren dhe kanë aplikuar procedurat e tyre rutinë. Por nuk di të them në përqindje, nuk kam shifrat sakta për të qenë konkrete dhe reale. Ka punuar i qetë gjithë se për ju me biznesi, është lëmë të punojmë për të vështirësive që ka hasur nga të dy momente që në përmëndëm? Periudha më kritike në Durrës, në qofë se lokalizohemi në Durrës, është periudha e verës. Dhe ajo ka qenë një periudhë goxha e ngarkuar dhe ngjeshur me kontrole apo me vizita fiskale. Kjo periudhë tashmë që po kaloj me dimrit edhe të duash, nuk ka mundësi. Nuk di të them realisht, nuk kam të dhëna konkrete për të qenë më saktë. Ju nëse do të kishit mundësi të ishit pjesë administratës në raport pikërisht me bizneset, çfarë do të bëni ndryshe? Çfarë ndihme, çfarë formale duhet të ketë biznesi? Në tërësi, jo vetëm për periudhën e pandemisë, që ne folëm për garancinë sovrane. Problemi më kryesor në Shqipëri, them unë, është papërgjegjshmëria dhe pandëshkueshmëria. Që kështu, është e vështirë të thuash kam baketën magjike në dorë dhe po bëjmë rregullira. Mrekullit nuk mund të bëhen. Qa mund të përmirësosh është të respektohen regullat dhe ligjet që aktualisht ne i kemi vërtet shumë të mira. Legislacioni ju në është marë mbi 99% nga legislacioni europian dhe është përkthyer, por ne qalojmë në implementimin e tyre. Pra, jemi këthyër, në opinionin tim jemi këthyër pikërisht në situatën e monizmit, ku gjërat bëhen për fasad, pra fasada është e bukur, thelbi nuk qëndron. Dhe kjo është problemi më i madh që ne kemi. Në qoftë se do t'i kthehemi thelbit,
dhe të kemi përgjegjshmëri për atë që bëhet, shkopi magjik është vështirë të sistemoj gjërat. Në këndurës do ndodhë dhe e që njëtë procesi rindërtimit. Në të nështrimin të e, si po e të këtë proces? Ka pak në si, është një proces që lidhet me fushatën zjedore, pra pritët efekti ti pas fushatës, pas zjedive, si po e të? Me thënë të drejten, ndërtimi dhe sektori që përfshin në gjithë ndërtimin dhe konstruksionet është një nga sektorët që ka lulzuar në këtë vit pandemik. Me të drejtë besoj unë, qeveria e ka fokusuar vëmendjen në punët publike dhe në projektin e ndërtimit duke i dhënë një farë frymarrje ekonomisë, sepse diku duhet dhënë frymarrje, pra shtyrë në këtë lloj investimesh dhe projektesh dhe mirë është bërë. Pse? Sepse ekonomia po ecën. Rindërtimi fatmirësisht ka pasur mundësira dhe ka pasur fonde të mjaftueshme për të rikuperuar nga ana materiale, flas dëmet që tërmeti shkaktoi. A mund të bëhej më mirë? Fakti që shumë njerëz vazhdojnë të mbanin rradhën edhe në aplikimet e fundit, rrëmujat e krijuara, pa kënaqësitë, pasaktësitë në vlerësimin e dëmeve të shkaktuara, pra nuk janë të pakta rastet kur dëmi është konsideruar një nivel caktuar, ndërkohë realisht është pretenduar nga banorët apo është verifikuar më pas që ka qenë akoma më i rëndë. Këto vazhdojmë të themi, jemi në anën e fasadës, në papërgjegjshmërinë dhe në mënyrën se si ne si shoqëritë më tej edhe si institucione operojmë. Ju keni qenë pjesë e garës për kryebashkiake. Sa pranë vizionit tuaj është Durrësi sot? Aktualisht nuk shoh që Durrësi sot të ketë ndryshuar shumë nga Durrësi para 2 vjetëve ku unë mora pjesë në garë. Pikërisht pjesëmarrja në atë garë më motivoi dhe më bëri që të marr guximin për të ndryshuar situatën aktuale. Përderisa nuk ka pasur ndryshim në këto 2 vite, them që vazhdojmë të jemi po në të njëjtin status quo. Ne nuk kemi aktualisht një kryebashkiak të zgjedhur. Sa e rëndësishme është kjo në kundërshtimin tuaj që kryebashkiaku të jetë i zgjedhur? Ne pretendojmë që jemi në një shoqëri demokratike, aspirojmë të jemi pjesë e komunitetit evropian dhe më gjërë e gjithë shoqërisë demokratike globale, që kështu emërimi ka përjashtuar përfaqësimin. Dhe përfaqësimi është elementi bazë kyç i një demokracie. Them që këtu mungon. Dhe duhet të bëhet ky proces zgjedhor? Patjetër. Gjithmonë zgjedhjet, vota duhet jetë prioritare dhe duhet prevaloj kundrejt çdo emërimi apo çdo gjykimi, mund të jetë pozitiv gjykimi i administratorit publik në marrjen e një vendimi, por në 2500 vjet demokraci, nëse nisim nga antikiteti, prevalon përfaqësimi, zgjedhja. Ka një shqetësim të vazhdueshëm nga qytetarët dursak në lidhje me riparimin e rrugëve, rikonstruksionin e tyre. Sipas qytetarëve, sipas sondazheve që ne kemi bërë dhe intervistave në terren, duket se të njëjtat segmente rrugore rikonstruktohen vazhdimisht, qepen dhe shqepen, thonë qytetarët. A është një fakt shqetësues qoftë edhe për vetë biznesin, jo thjesht për qytetarinë? Është shqetësues fakti që Durrësi nuk ka një infrastrukturë që të favorizojë qytetarin dhe më pas biznesin. Është shqetësues fakti që të njëjtat akse rreth qendrës qytetit, unaza e ngushtë e qytetit apo qendra e qytetit vazhdon të riparoj në mënyrë permanente. Është shqetësues fakti që edhe pse të bëhen këto ndërhyrje, nuk kam përshtypjen që nuk tërhiqet opinioni i qytetarëve dhe nuk përshtatet me kërkesat e tyre. Sepse besoj që ka shumë vite që lakohet ideja e pasjes një piste ciklabile. Është prej vitesh ngrihet zëri edhe në nivel global për të pasur një qytet sa më ekologjik, sa më green. Ndërkohë ne bëjmë rrugë ku ngushtojmë korsit, zgjerojmë trotuaret, ndoshta për të favorizuar ndonjë biznes që duhet nxjerrë dy tavolina jashtë, nuk e di, mund të jetë një opinion i im i nxituar ky, por besoj që ky është fakti dhe mungon infrastruktura. Mund të përmirësojmë, mund të vijë një pistë ciklabile, mungojnë rrugët për karrocat, për personat me aftësi të kufizuar, pra nuk shoh që punimet apo projektet publike të përshtaten me kërkesën e qytetarit. Nuk di sa konsultohen me grupet e interesit, por perceptimi është që mungon kjo lloj konsulte me grupet e interesit.
Nuk e di sa njënë të një, por në lidi me projekti në Durësit, sa njëni, por beso që dini që porti i Durësit, a i malërve dhe i uhtarve, do të shprungullet nga ty për të adonë vëndin një porti të jahtëve. Si që koni, është të njëmi Durë? Personalisht, mendoj që pasja një porti industrial në mes të qytetit nuk është më e mirë e mundshme për një qytet, sidomos për një qytet me histori siç është Durrësi. Pra, nëse do të përfitohi më tepër që ana historike dhe ana turistike të prevalonte mbi atë industriale, do të isha favorevole. Pra, nuk më duket e gabuar vendimi për të ndërtuar një port i jahtesh. Një investim i madh në një qytet është vlerë për qytetin. Për te diskutimeve të betonizimit, për te diskutimeve të shkatrimit të vlerave turistike, duhet jemi pak koherente mund, sepse në qovë se ne do të kërkojmë një Durrës apo një qytet në gjëndjen që është aktuale, për këshu si që është nuk në pëlqen dhe ne synojmë të largohemi masivisht, kundrejt një qyteti që ndoshta po të zhvillohet, do në japi mundësi, do kryoj vënde pune, do rrisi mirëqenje një qytetit, më fani, po unë votoj për të dytën. Tërko, ju jeni pjesë e Bindjes Demokratike, një parti që në fillesat e saj ka deklaruar që do të marrë pjesë në çdo palëzgjedhje. Ne jemi pranë fushatës zgjedhore. Si do të marrë pjesë Bindja Demokratike në këto zgjedhje? Ku do të bazohet fushata? A do të ketë koalicion me ndonjë parti? Çfarë mund ta thonë diçka më tepër? Bindja Demokratike është një parti relativisht e re, pra ka gati 2 vjet e regjistruar si parti, si ide është nisur shumë përpara, ka disa vite më tepër, dhe vazhdon të jetë koherente e asaj që ka thënë fillimisht që do jetë prezente në çdo zgjedhje. Padyshim edhe në këto zgjedhje, Bindja Demokratike do të jetë pjesë, karakteristik apo duke vazhduar koherencën e saj si parti, është fakti që listat do të jenë tërësisht të hapura, për të pra, ato që kushtetuta e aprovoi dhe marrëveshjet e cunguan, Bindja do vazhdoj të jetë koherente dhe listat janë 100% të hapura, që ka do thotë se ai kandidat që merë një vot më tepër është automatikisht i zgjedhur për te renditje së partisë, nuk do ketë renditje. Dhe realisht ftoj se cilin nga personat, intelektualë dursak, njerëzit që duan të bëjnë një ndryshim, që kanë nevojë ta gjejnë veten të përfaqësuar dhe të përfaqësojnë ato pjesë të idesë që duan të bëhin pjesë e kësaj lëvizje, sepse realisht listat janë të hapura. Për sa i përket koalicioneve, nëse zbatohet ky që do jetë rregulli i parë, gjithë të tjerët janë mirëpritur. Pra, mendoj që e djatha ka nevojë të bashkohet. Do të ishte idealja që forcat e djatha të kishin një bashkim sa më të madh në numër me qëllim që të maksimizoheshin votat. Por bashkimi vjen në momentin që idet janë të njëjta. Pra nuk mund të bësh koalicion pjesërisht me lista të përcaktuar nga kryetari dhe pjesërisht listat hapura. Për çdo parti tjetër, apo çdo identitet politik që do të marrë pjesë me listat hapura dhe kërkon ndryshimin, Bindja Demokratike është vërtet shumë e hapur për bashkëpunim. Çfarë do të thotë ndryshim për Bindjen Demokratike? Se ju thatë që kush dëshiron ndryshimin? Ç'në kupton ndryshim për këtë formë politike? Duke filluar që nga vetvetja, nga brenda partisë, pra rënja e pushtetit të absolut të kryetarit. Ndryshim do të thotë që të heqësh dorë nga listat e përcaktuar nga kryetari, që dikush të përcaktoj cili dhe në çfarë duhet të përfaqësohet. Duhet bizjedhja nga njerëzit, nga vetvetja, me votime dhe me zgjedhje të pastra brenda partisë. Ju do të jeni pjesë e garës? Në të mund ta zbulojmë. Aktualisht Bindja Demokratike po bën një vlerësim të kandidatëve të mundshëm, dhe akoma jemi në proces të përcaktimit të personave që do përfaqësohen në bindjen. Nëse do jetë e nevojshme kontributi dhe ndihma ime, patjetër që do jem pjesë e garës. Në tërkaj që nga të rinë në përgjësi, po dhe nga të tjere, ka një lodhje, një mbikopje nga partit. Qëpër dhe të thoshe, që do mos atyre që janë edhe studentët tua, që ju i takohen në rukëtimin tua, qëpër dhe të thoshe, arsyet për të mos të larguar nga Shqipëria, për të që mëndruar? Sot, vërtet është e vështirë të gjesh arsye për të mos u larguar nga Shqipëria. Për ta zdramatizuar, do thoja që largimi nga vendi në fakt nuk është vetëm një problem shqiptar, është dhe një problem rajonal, shumë vende të rajonit përballen me të njëjtën situatë.
por që të qenurit në vendin tonë, në momentin që ti ke një mundësi punësimi, në momentin që do të duhet të sigurohet nga institucionet, nga këto partitë të pafundme politike që operojnë në bazë listash, të ofrohet këtyre individëve një garë pastër, një mundësi për të gjetur vetveten, kjo do të ishte nxitja më e madhe. Dhe së fundi, sa e vështirë është sot të jesh pjesë politike, sidomos kur je në mbetë kontemporane? Praktikisht, rrugtimi im në politikë është i shkurtër, kam filluar prej pak kohësh, që kështu nuk duhet isha e drejtë as me veten dhe as me të tjerët të jepja një opinion të thelluar për këtë fakt. Megjithatë, di të them që paragjykimi ekziston, ndoshta paragjykohet tërësisht politika, të qenurit femër brenda këtij paragjykimi është akoma më i madh, pra ndoshta edhe forca politike në cilën na nderoj, duke qenë e vogël, e re, e ndryshme, ka dhe paragjykimin brenda nëse do të funksionoj apo jo, që kështu në tërë këtë kontekst nuk është e lehtë. Unë akoma nuk kam rezultate të matshme realisht, që kështu kam akoma shumë rrugë për të bërë.